Ndoshta. Edhe ato bëjnë anketa, e din pak a shumë ku janë e kush janë. Ne konsideroj si kërcënim, po është reale. Po është mesazh për ndërkombëtar. Reale, çish reale? S'është kërcënim për ndërkombëtar tash. Mirë, po pas pyetjeve të një pasnjëshme të gazetarëve drejtuar kryeministrit se opozita po kërkon shkarkim, opozita po kërkon dorëheqje, opozita po nis mocion, edhe rrodhe ajo përgjigje kryeministrit. Kështu që opozita nuk janë serioz në kërkesat e tyre. Ndërkaq, nuk janë serioz. Serioz është mesazh për ndërkombëtarët. Jo, besoj që për opozitën e kishte kryeministri. Jo, direkt e kishte, por ndoshta në opozitë ajo. Për rreth rrotull do ta kishte. Nëse shohim që partia më e vogël parlamentare në opozitë fillon një mocion që ka sigurisht që ka 8 deputet dhe nuk përkrahet nga deputetët e partive tjera opozitare, besoj tregon për seriozitetin. Po pse atëherë kërkojnë zgjedhje çdo ditë? Pse kërkojnë zgjedhje çdo ditë? Besoj nuk është jo, unë po kuptoj. Është opozita, nuk është çështje, nuk është diçka. Shkuarja në zgjedhje nuk është çështje çefi ose dëshire. Lutem, janë disa rigje etike që duhet patjetër kushtet për të shkuar në zgjedhje dhe të lutem edhe në raport me cilën alternativë, cilë është pozicioni i tyre? Po, ajo është diçka tjetër. Do një alternativë. Po, okay, me 8 deputet ka dorë nga dhënë për krojë marrëveshjen e Brukselit dhe implementoj. Ka qenë qendrim. Dhe me çeni edhe pas të po nuk e gjin as kund alternativë për marrëveshjes. Po, lutem, me çeni se do të jesh kurioz zonë dëm hasa e partive opozitare. Do ta bëjmë zajednicën? Nuk di cilla do të jetë motoja e partive tjera. Nëse nuk po pajtohet. Ju ja do të jetë. Nëse juja cila do të jeta, a do të dëgjoni pra gjithë ato? Ajo që ka gjën gjithëherë, zotë dhe bota, mirë po. Partit gjikun veprime. Po jo, po veprime më për veprime që tre vjet deri sot nuk shoh një kauz të ndërtuar nga ana e partive opozitare në parlamentin e Kosovës, mirë po kapen për tema ditore të pa baza. Do të japin alternativë. Unë deri sot nuk e di cila është alternativa e tyre që nesër nëse vinë qeveritë. Po do të kemi për Kosovën. Po do të kemi marrë pjesë në zgjedhje. Po do të kemi marrë pjesë. Kemi vetë bërë. Në fakt më shumë sa flasë për dialogun, cila morën pozicionin një pjesë të madhe të kohës, ne kemi dy deputet. Po, shumicën e kohës kemi dy deputet të cilët janë përfaqësues të popullit, por gjithashtu ja kanë një përgjegjësi, do të thotë në aspektin ligjor për ligjet të cilat aprovohen në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Ne fort mirë dim që janë disa ligje etike që duhet patjetër edhe pjesëmarrja ose kurumi ose votimi i opozitës konkretisht dhe nuk po ndodh. Çka duhet bësh sepse po bëhet fjalë për fonde, po bëhet fjalë për investime dhe donacione të cilat janë të dreguar për jetën e përditshme të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ato po sabotohen nga opozita, shpesh në herësi, shpesh me deklarata që janë të mira ose nuk janë të mira. Çka keni bërë ju si opozit ose konkretisht ju si deputet që të zhbllokohet kjo rrugë e cila është mbyllur që disa seanca ka ndërtuar pikërisht për mos korrum të opozitës. Nëse mund të ndërlidhem me pyetjen e juaj, në raport me projekt